U knaqë. Jemi qërë? Fotot e fundit për randin e tretë për Ervinin janë. E, sigurisht, e erdi nga, ishte në cërë kjo foto e stripeve, e këtyre, sriave, pasta e dyta dhe në ishtë një qëndër. Dhe jemi në Barcelona. Po. Qëndrojmë të sigurt dhe... Se nuk i di edhe rdito, po sta bëjt gropën dhe ti dhe një. Qëndrojmë të sigurt dhe për 15.000 lek, pyetja e fundit e raundit tretë për Ervinin është. Cili është zbuluesi spanjoll i brigjeve të Meksikës në vitin 1519 që quajti atë Spanja e Re? Qoj edhe gjuhën. Si quhet? Jam të mërësish shumë i blokuar në këtë moment. Se? Unë e bindur që kur dali emri do thua është masë. Gulliveri. Famshmi Gulliveri që në basi zbuloj Meksikën e Re, pastaj vajtë u luftohet me gjigandët. Historia... Cortezi. Herman Cortez. Vajtë aty dhe pastaj dhe gjithë Meksika dhe Amerika Latina filluan të flisin spanjisht. Po fatë mirësisht nuk dyfishuam. Po. Nuk ishte Gulliveri. Gulliveri është personat... E kam shumë... Kemi të qërë. Po. Që është fiksion. Nuk është i vërtetë. Dersa Cortezi vajti ju futet edhe Aztekve. I nështroj, bëri mes. Mos t'i futet një historisë. Mimoza. Foto e tua të fundit dalin të ne. Je 15.000 lek mbrapa Ervine. Të shojmë që do bësh me pyetjen e fundit. Fotot. Qek, shkruar me citime. Qarë thot e para? Vëngjush Mio Mas Museum House, muzeu i Vëngjush Mios. Muzeu i Vëngjush Mios në Korç. Êshtë një muzeu shumë interesant. Pastaj Seal që këndon It's a Man's World, pastaj Bobby McFerrin që thot mos më rëzit i lumtur. Kemi muzikë në mes, me sa sho. Një nga temat që mund tjetë. Qa mendojmë? Si e mendojmë? Ka shumë tema brënda. Aty kam qënë ke ekspozita fotografike Ukrajina në vjetor e Bemblushit. E dyta, nga fundi është, kemi qënë prapë me disa shoqë, një grupë shoqësh në teatrin e operës dhe baletit. Po pasa janë përqime që kam bërë në Facebook dhe e para ka qënë vizit në muzeun e Vëngjush Mios. Përse unë e them gjithmonë që ne dim qëfar postojnë, qëfar fotografojnë, qëfar komentojnë këta tanët, qëfar pëlqeni, dim të gjitha. Pra, qërë vendojmë tani? Do riskojmë? Do shkojmë? Nuk riskoj do të, sepse ka shumë informacion. Atere, për 15.000 lek dhe potencialisht për barazim. Merë vini. Pyetja e fundit e raundit e tretë të Mimozës është. Me cilin vit u publikua kënga Don't Worry, Be Happy. Kjo është këngë shumë e bukur. Kjo është publikuar në vitin? 1970. 1970? Don't Worry. Është këngë shumë e bukur. Ja. 1988. Dhe shkon si kolon zanore në këtë rast, sepse you shouldn't worry, you should be happy. Nuk duhet mërzitesh, duhet jesh lumtur, se gjithsesi eksperjenca ishte e bukur, por kam idenë që duke qenë se matematika nuk është opinion, më jepni përmbledhjen finale, se me sa kuptova, askush nuk u përgjigj asnjë pyetje në raundin e katërt. 50.000 lek për Mimozën, 65.000 lek për Ervinin dhe zonja e zotrinj në raundin e 4 dhe të fundit për të luatur për 5 milion lek në titujt e dish, do të shkoj Ervini. Mimoza, faleminderit shumë. Faleminderit.